o i vetmi shpëtimtar, që rregullon të gjitha me thellësi, urtësie dhe njëri-dashje. Dhe u ashpërndan të gjithve atë që është në dobi të tyre. Prehi, o Zot, shpirtrat e shërbetorve të tu, sepse shpresën e besuan te ti, Versi, Gatuesi dhe Perëndia jun. O i vetmi shpëtimtar, që rregullon të gjitha me thellësi, urtësie dhe njëri-dashje. Dhe u ashpërndan të gjithve atë që është në dobi të tyre. Prehi, o Zot, shpirtrat e shërbetorve të tu, sepse shpresën e besuan te ti, Versi, Gatuesi dhe Perëndia jun. O i vetmi shpëtimtar, që rregullon të gjitha me thellësi, urtësie dhe njëri-dashje. Dhe u ashpërndan të gjithve atë që është në dobi të tyre. Prehi, o Zot, shpirtrat e shërbetorve të tu, sepse shpresën e besuan te ti, Versi, Gatuesi dhe Perëndia jun. O i vetmi shpëtimtar, që rregullon të gjitha me thellësi, urtësie dhe njëri-dashje. Dhe u ashpërndan të gjithve atë që është në dobi të tyre. Prehi, o Zot, shpirtrat e shërbetorve të tu, sepse shpresën e besuan te ti, Versi, Gatuesi dhe Perëndia jun.